Považ do një tini me pas dit në tribun, do e njësim bisedën e dytë për sonte, kam tëftuar dizinatorën Atlantida Maloku, kreacionet e veçantat Atlantidës, këni pasur asit të ishin në tek disa këngëtar me të cilit ka bashkëpunuar, por edhe në Facebook për mbajtjen dhe taj të tjera, ne kemi përgjedhur edhe disa fotografi për të parë dhe të kuptuar për punën e saj. Është Atlantida këtu për të na treguar më shumë detaje. Përshëndetje, mirë se erdhe. Përshëndetje, mirë se gjeta. E mirë se erdhe, na trega sa po e ndahesh e kënaqur me këtë trendin e fundit që e ke përzgjedhur dhe puna jote thashë që është e veçantë, bëhet fjalë pra për punë dore kryesisht kreacionet e juaja. Siç dihet, në vendin tonë ka shumë dizajnera të cilat pasionojnë tregun me stile të ndryshme. Mirë po, efektin për të sjellur një trend të ri edhe një stil më ndryshe është kogja si i zëshëm. Kjo puna dorës fatmirësisht ka ecur shumë mirë ecuria e saj dhe ndihem të e kënaqur mbas kërkesave, mbas pëlqimit, komente pozitive, kam parë që është diçka që është duke e vlerësuar. Tha që dizinatorit e tjerë për synojnë të regon me punë të tjera, ndërsa ju me punë dorë, a ka pasur sukses dhe ideja prej ka të ka ardhur? Kryesisht ka qenë që nga fillimi startimi diplomime që kam pasur, kam gjetur inspirim për shkak se tashme isha dhe familiarizuar nga kjo punë, për shkak se rrjen nga një familje që krimtaria artizanale këto bëhen qysh mëte dhe është duke shkuar të anuar nga harresa më shumë nga këto artizanate të grave të ndryshme dhe shoqërisë tonë. Kryesisht me gjyshën time kemi vendosur që t'i bëjmë disa punime që cilëm kryesisht trende. Ngjyrat janë më shumë të ndezura, nuk janë që përfaqësojnë trendet nga ngjyrat që janë duke fokusuar tani, mirë po modeli e bën e pa të gjithën. Edhe, sa vishë keni prezentuar në koleksionin e fundit? Gjatë kësaj sfilatës që kam pasur e koleksionin prezentim, janë prezentuar dhe të veshja. Mirë po, ka dhe veshje tjera që janë që gjinde në lokalin tim, që janë modeli dhe të ndryshme. Po, i kemi disa fotografi tani, i kemi marë në Facebook dhe modelet. Kësisht, kjo ka qenë koleksioni parë që është bërë me modelin Elena Likën, fotografi ka qenë Artan Korenica, ka qenë koleksioni diplomimet, ka rrjedhur të mirë, në bazë kërkesave të shumë të prapë e kom vazhdu të njëtin koleksion si loj përsëritje, mirë po me disa modelet të ndryshme. Gjyrat kryesisht janë të njëta. Janë të njëta dhe është tregu vetëm i Kosovës apo dhe i rajonit që je duke bashkëpunuar? Tani për tani është vetëm i Kosovës, mirë po nga fillimi vitit tjetër mendoj të zgjerohet edhe rjetë pas një website që do bëjë online edhe në rajon. A puna vetëm dyshja apo edhe jo? Është këtë gjemper shumë i lezitë? Po, puna e dhe në kryesisht disa thurje, disa detajet të ndryshme i bëjë dhe vetë. Apo vetëm i qëtë në letër dhe si do duke? Po, janë edhe ato që vendose në letër dhe pas taj bëhet miratimin bas ekipit që kam përpundore, por disa detajet vendose dhe në. Po, tashmo e këni zgjenuar ekipën nëse mund të themi kështu, se vetëm të dhe gjyshja bësaj që nuk mund të ne. Jam në hapa, në proces kryesisht. Se me qenë se është viti i parë në punë, nuk e kam pritur që do të ketë kështu punë, edhe jam në hapa të krimtarisë në zgjeru. Në thuaj, a nuk doja të dhe të emitoj, po a inspiroheni dikon për punët e tila, po keni mjaftë modele? Pa tjetër, gjithë të dizajner, gjithë të stilist të gjeni inspirem si natyrë, si edhe në brendet të ndryshme botërore. Kryesisht edhe one gjeni inspirem edhe në trendet e fundit, në blogerët të ndryshme, në dizajnerat të ndryshme botërore, por prapa nojnë në disa gjona që janë kryesisht të stilit tem, që përfaqësojnë musi Atlantidë. Po, dhe materialet ku i sigurani? Kryesisht puna dorës bëhet vetëm me vonica, nuk ka materiale specifike si është mendavshi apo likura dhe tjera që janë leshnat. Është vetëm vonicë, për dorët kryesisht i marë nga jashtë, Zvicra, Gjermania furnizohen në shumë. Po, edhe vonica janë disa materiale dhe lojët e vonicës. Disa janë më të egra, më të buta. Po, ama është vonicë e butë që nuk në shohet, kryesisht. Nuk në shohet dhe në me sigurin nuk ta e bëndjenjen e të gritur. Nuk ka ashtu rigje. Mirë, hapsirë në tregun tonë, sa parin të gjeni? Me këtë stil? Po. Mirë, ka shku dhe rritane dhe pse ka qenë fillimi pak i vështirë për të fokusuar në këtë stil, por gradualisht
njërësht duke ecë. Po, se është pak më i përdit shumë, dhe elegancët të këni është më dominante. Më dominante, po ashtë dhe veshës, a më njërësht duke ecë. Mirë, me kënë bashkëpunam prej këngëtarëve dhe njerëzve të tjerë? Kryesisht bashkëpunimet kam njësur edhe që një anarë me disa këngëtarët të ndryshme, si që ka qenë edhe Ari Blue, Plint të cekën disa emra. Mirë për tani jam e Morena Tarokën dhe Ida Docin që bashkëpunaj. Në klipin e fundit jam kujdesur për veshin e tyne. Cilat janë synimet e juja? Synimet të vazhdoj që më shumë të afus këtë stiltimin e treg tonë, që vlira e gjyshreve tona, puna artizanale, të vrejtë edhe tani. Mësë të harrohet me disa materiale, me copëza materiale, mësë të kryesisht mësë të zavendësohet. Është punë më e vleshme e gjyshreve tona, asësa disa materiale që i mund të gjejmë për detë në tregët e ndryshme. Dhe ku mund të gjejmë nëse të kërkujmë përvesh në Facebook? Kryesisht tani kam edhe lokalin në Fushë Kosovë, cilë gjindet nga të Universitetit OAB. Kam hapër në janar, aty gjindet në disa punime tjera të mijat. Po, a i synoni tregun botëror? Pa dyshem, është të ndërë gjithë se cilit. Cilin e keni mundësin, për shambull, ndosë ndo një bashkëpunim me dizinatorët e tjirë? Pa dyshem, një të ardhë në të afrë, nësaj që po. Një po si fillim, njërështu. Po, a këndo një përësi për shikuesit tonë dhe për moshat, cilat janë moshat, për cilat punoni ju më shumë? Kryesisht, ajo që fa kam prekur në targetin në këtë klimi është mosha nga 19 dhe 30. Për pa dyshem, kam parë që këtë vetë ka pasur kërkesat nga moshat më të mdoa dhe 50-60 dikon. Targetë është duke u rritur ashtu, kështu që nuk mund të caktoj saktësisht. Një përësi për një gjatë të tjilë sa kohë të merë, a vënohë shumë përësi të kërësi? Kryesisht dihet që puna dorës vënohet, shkën dështam me javë, në bazë kërkesës, po ka edhe prej atyne që talojnë gjithë punën që unë të vendose, ndështa parashiet që të bëhet më shpejt, po janë disa detaje që zgjedhin më ekstra, si thojnë, ato marrin më shumë kohë. Po. Unë të falenderoj për ardhjen tënde, nëse nuk kemi thënë diçka mund të thuash. Faleminderit shumë edhe nga ju.